Edhe në Kosovë, besimtarët e krishterë po festojnë Pashkët. Mesha e ringjalljes në katedralen Nën Tereza në Prishtinë u drejtua nga i peshkvi i Kosovës Dodë Gjergji. Ai ftoi besimtarët të tregojnë dashuri ndaj njëri tjetrit, ashtu siç Jezu Krishti tregoi ndaj gjithë njerëzimit. Të përngjani atij në përvitni duke u bërë zemërtut. Të përngjani atij në kujdes pa u lohatën dhe pa u lodhën që të mund të mos shqetësohet zemra juaj kur. Të përngjani atij në urat, pa pushur, duke i dhënë nga lavdi që të thonë atit tuaj që është në qiell. Të përngjani atij në dashuri duke qenë gjithnjë në shërbim të vëllezërve dhe të motrave që kanë nevojë dhe duke shpalosur dashurinë e juaj për gjithë botën pa dhe për qiellin e mbi gjitha për ju natë. Gjatë meshës janë pagëzuar edhe 10 besimtarë. Ndërkaq presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga ka uruar besimtarët nga katedralja, duke u shprehur se Pashkët janë një ditë e ringjalljes së jetës dhe të mirës, ditë e shpresës dhe e dashurisë, e mirëkuptimit midis njerëzve.